Gastronomët protestuan me lugë dhe tenxhere para lokaleve të tyre të pakënaqur me masat e reja anti-Covid. Zhvilluan një aktivitet simbolik para lokaleve të tyre në Prishtinë. Kjo është protesta e rrodhës së shoqatës gastronomëve të Kosovës. Ne nuk jemi në pajtim me masat e reja që i ka pru qeveria Kosovës. Nuk e shumë të arsyeshme mi mbyll bizneset kosovare edhe mi lung kufit të hapur, me shku ato paret cilat na kanë betur mi shpenzu në venet e rajonit, kohë Shqipnia, kohë Maqedonia, se cilat do tjetër. Thirje tonat vazhdushme kanë qenë me kërku subvencionim për paga, bulim të shirave, shtyrje të deklarimeve, shtyrje të kredive. Gastronomët nuk po mujnë mi adol ma kësaj krize. Masat janë ashpërsu te për ndërsa shpenzimet po vazhdojnë. Bankat po vazhdojnë të i kërku këstët. Edhe çdo problem tjetër që po na sjellin këto masa, ku shteti asnjëherë nuk ishte në gjendje që të ulet edhe të ofron diçka gastronomisë ose biznesëve në këtë rast për t'ju marrë diçka. Ne me këtë protest vetëm e kemi paralajmëru protestën e të hënës, ku do të jetë masive edhe do të shpalosët në ditët vjetë nga shoqata gastronomëve të Kosovës. Pjesht për i shtetit nëse sot dush që këna pagu të i sot të atim, që atë atim le të në këthe mbrapa, për së folipë nëse ka dikush s'ka pagu për punëtor jo formal. Për punëtor formal që kam pagu, mi ju këthim mbrapa. Që ka presëm? Presëm një pakot veçant për sektorin e gastronomisë. Ai 60 milionë që ndoni nuk është shumë fair, pa marrë parasysh, nështë ta diku shka dhe banatore, po në këtë rast kam përfitu dhe banatoret edhe gastronomët nuk është fair, se na kemi qenë byllur edhe kemi endit byllur, ndërsa banatoret kam punu gjatë gjithë kohë, se më kërani shembl një ka dzu që kam përfitu të gjitha biznes të vogla dhe të mesme. Pronar kafeterish shprehen pakënaqësi për dëmet e shkaktuara nga masat kufizuese kundër COVID-19. Përshin edhe vetë, në ketë njërë në e në mbytë, përshin edhe jemi me të papunëtor, edhe po vazhdojna me krizë ekonomike, normal, se s'po kemi asë qarkullim, tash edhe levizjet jenë kufizue, edhe jemi ndëmtu normal, ekonomisht, tash edhe stofi reduktuat. O i vetë mi shtetë jena që s'kina rikëmbi ekonomike, i vetë mi shtetë që s'na një mënë kur gjahe shteti, absolut heç këtë në fosë. Kur gjahe, veç të e mori një vendim, edhe asë para lajmërojnë, asë kërë gjëve që i bimë vendimet edhe shkojna direkt në mbyllje. Normali o këtë që dëmtumi edhe nasi prënor, edhe punëtor edhe krejt. Mosa di nga mënu maksimum me respektue. Oshtë ajo në distan me disifiktus, me krejt ato e jemi të i mojtë maksimumin. Me ratu e rikëmben ekonomike, me një financu pak edhe gastronomin edhe të tjerve, po me posë një farë mirë kuptim edhe mdajneve ata. Sa ata po pënujnë atje për i morin roka, ata na po dëmtumi kënej. A këtë kontributet i morin për neve. Dëmtimet janë shumë dhoja, tuk e pas parasysh që tash edhe dhëtë me reduktu edhe stafin, edhe nuk më mujmë edhe mja dollë me këto shpenzime që kemi edhe me orarin e shkurtu. Prap dje, ligji nuk është votu, ligji për i me këmbje, dhe kjo është shumë kesh në nga ona e dëpëtetve. Masat janë duke respektu edhe inspektorat janë e teren që dhëtë ditë, mos them ma shumë se 2-3 herë vizitojnë lokalet. Kush ka biznes ka kontribu me duke i paguar tatimet dhe kontributet edhe punëtor dhe gjitha. Ta shë është momenti kur shtetit duhet me zgjatë dorën për neve dhe atë nuk është duke i bërë. Kështë që bëjmë apel që të nëndimojnë dhe të votojnë ligjin për i me këmbja. Ndër qytetar ka mendimet të ndryshme për masat më të reja qeveritare për ndalimin e punës të shumë bizneseve, përfshirë gastronominë. Valohet, mosat të reja nuk po mpilqin një qëfort, se pa popël, popëlin në përqytet nuk po del pak, popël keqë shumë, po dhëtë me respektu mosat e qytetit. Unë mendoj se kjo është e mija. Në rëndë parë, se edhe punëtorë që përnojnë në për kafiteri ma shumë, të zi kjo është ma te përpa në kohën kafiterit, edhe ata ka nevoj me pas një ditë pushim. Ka qenë shumë problematike, si mja fësikuru aty në pushimin. Unë mendoj se kjo është masë e qëllume, s'pa ku pëllë e vikendit. Arsyja, se për vikend, gjithdoher, të lovit janë matë mëdhaja, askush nuk rrinë shtepi, dhe zhërimi
i si me dojnë infekcionit me virusin është majma. Në vend është, shumë mirë e këmë bërë. Po du të motim e më këtë për këtë gjendje. Po, po dalin shumë me Covid, po da përshër rekord di shka, pa mund. Du të më ru pak. Masat e reja, po mu po më duken pak te për ta. Me na kufizue, shtu, po, maskat për i bajmë, distancën për i majmë, plus dezinfektuos gati çdo kush i ka. Ne si Kosovë dimë edhe në çfarë gjendje jemi ekonomike, për ata edhe njerëzit varen prej punave tyre, mbajnë familjet, edhe kjo është një dëm për krejt popullin e Kosovës. Normal që masa duhet i merë vetë populli, vetë njerëzit, vetë njësi persona duhet kemi kujdes edhe të mbrohemi nga kjo koronavirusi. Gastronomet është një prej sektorove që ka shënuar humbjen më të madhe gjatë kësaj kohe kur vendi po përballet me pandeminë COVID-19.